do të doja edhe një avokado, por si gjithmonë këto avokadot mund të vrasësh dikë, për shembull ta hedhësh shu. Vdes tjetri. Mirëmëngjes, unë quhem Antonella dhe mirë se erdhët në vlogun e radhës. Shpresoj mos ndërpritem shpesh herë nga kamioni i plehrave, sepse jam në një lagje ku marrin plehrat çdo të mërkur. Dhe fatkesisht ka kaluar një 7 herë deri tani. Dhe po thoja që sot në fakt fillova vlogun shumë natyrshëm, do bëj një ora lidhje në day ose çfarë do ha sot. Por të shohim çfarë do ndodh. Ndërkohë Ralfi nuk po më dëgjon, është shumë kokfort, do të ndaloj çdo sekondë. Është një ditë shumë e bukur dhe nuk kam aktivitet fizik sot, kam vetëm një ecje që e bëj gjithmonë, kam 3 vjet që e bëj. Por nuk kam as vrap, as palestër, kështu që jam pak po e shfrytëzoj pak të rast. Sa po erdha nga shëtitja me Ralfin dhe do t'ju them një story time. Atëherë, unë jetoj në një kompleks shtëpish dhe të gjitha këto shtëpit kanë vendin e caktuar për plehrat. Për shembull, jo vetëm shtëpia jon, po të gjitha shtëpit e hedhin në një kosh shumë të madh dhe çdo të mërkur vinë dhe marrin. Normalisht që paguhet për këtë sepse edhe plehrat nuk janë free në Amerikë. Në Kaliforni është një problem shumë i madh të pastreshi, të pastrehësish. Mirë thash? Në Kaliforni ka shumë njerëz të pastrerë. Shteti nuk bën asgjë, por gjithashtu s'ka dhe çfarë bën nga njëra anë sepse ka aq shumë saqë sidomos pas Covidit është nuk e di ndërkohë Ralfi kur po kishin të bëjmë serioze. Unë jam e sigurt që ne kemi një të pastreh që jeton tek kazani ynë i plerave. Se do thoni mendojnë këtë? Shumë herë shoh njerëz që gërmojnë plera në shtëpinë, domethënë në pjesën tonë, sepse jemi shumë afër rrugës, një rrugë kryesore dhe them të drejtën, kam frikë. Mbase janë njerëz shumë të mirë, nuk të bëjnë gjë, po kam frikë sepse të shohësh të panjohur. Normalisht nuk do të bëjmë gjykuese, por më vjen frikë, thjesht nuk e di, mund të jenë njerëz me probleme dhe mund të bëjnë diçka të keqe. Dhe normalisht që Ralfi nuk ka për të më mbrojtur. Dhe që thoni ju njerëz, është problem shumë i madh sepse nuk e dini ne keni parë një vlog para shumë kohësh, mbase po thuaj se 9 muaj, nuk e di, por kur hodha plerat një herë, sa që hapa derën, si që hapa derën, më thënë, dhe hodha atë, më doli një njeri, edhe po më diqë të edhe i ka me vrapë, ishte me kapuqë, mu duk si ata marosësit në Harry Potter. Ishte shumë frikë dhe për 2 muaj resht nuk shkova të hidhja plerat. Unë po gjesh po është situatë shumë problem. Dhe sot, do më thënë, kemi disa ditë që kemi idenë që dikush po jeton aty. Dhe sot shkova të hidhja plerat me shumë frikë. Nuk e dinë e pash vërtet këtë persona, po mu duk në tru si kur e pash nga që kam frikë. Po kam idenë se pash një jastëk dhe qarqaf, kështu më thëmë për të shtrirë njeri. Tani do thoni ju, do shkoja të shikoja unë është vërtet aje apo jo. Unë sa pas një si loj hije, një si gjë, ika. Mi për problemi është që kur Ralfi del, do më thëmë bëra të punën e ti, shko në toalet, normalisht që unë e marrë në çantë të vogël dhe gjatë një problem tjetër i madh në përlagjën Amerikë, është që nuk ka kosha, do të thënë secili ka koshën e tij personal, dhe në qoftë se ti je duke ecur dhe të duhet të hedhësh një pler, nuk ka kosh të hedhësh pler. Në qoftë se jeni në qendra tregtare, në gjëra kështu normalisht ose në mbase në rrugë të mëdha, po jo në
në vende rezidenciale ose në lagje të vogla. Dhe po e mbaja gjithkohës dhe forta është që nuk e hodha dot dhe duhet të ikja të bëja një 5 minuta më këmb në mënyrë që të shkoja në një kosh tjetër që në fakt nuk duhet i hedha aty plerat. Por e hodha. Shumë stresuar, nuk dua që të kemi një njerëz të pastreh të jetoj. Tani nga njëra anë them gjuna, le të jetë sepse s'ka shtëpi. Çfarë më bën mua asgjë? Thjesht se është i pastre, s'duhet ta gjykoj. Nga ana tjetër them, ky njeri më sjell frik, mund të jetë, ku di, mund të ketë probleme psikike. Pse duhet të vuaj unë? Dhe asnjëri nuk bën gjë, çfarë të bëjmë? Nuk do marr policinë, sepse nuk është aq serioze. Këto gjëra ndodhin në Kaliforni. Nëse jetoni në North Carolina ose në vende të tjera normale, nuk ndodhin këto. Hej njerës, ora është 2 dhe është pak prishje planesh, sepse kjo video filloi si what I eat in a day, do thoja çfarë do ha gjatë ditës, plus dhe vlog. Por kam një student që do të më lëviz në Japoni, do të rikthehet në Japoni dhe si dita e fundit që ishte për të, me erdhi më shpejt në shtëpi, pra me erdhi në orën 1, dhe me qënë se ishte orari që diqëm, erdhen të gjithë si familje dhe më sollën drek e që kishte gatuar mamaja dhe ishte ushqim japonez. Dhe të them të drejten, është pak, si mund të shpegoj, është pak nerve-wracking, si të shpegoj nerve-wracking, me emocione, kur përdoni chopsticks, përballë një familje aziatike, sepse teknika ime është komplet keq kur përdor chopsticks. I kisha frik, jo se po me gjykoni, po kisha frik për chopsticks. Plus që isha edhe në shtëpinë time, ata më thanë mund të marrësh fork. Jo, thash, koka e shqiptarit. Unë të marr fork? Jo, i thash. Kam për ta ngrënë me këtë. Dhe ishte ushqim shumë i mirë, por diçka që kam vënë re është që japonezët hanë shumë pak ushqim. Është ushqim shumë i balancuar dhe e ndjej veten shumë të lehtë, jo të rënd për shembull. Gjatë sall edhe pse ha sallat, un prap ha goxha ushqim sepse duhet të më mbaj për një kohë të gjatë. Nuk e di, mbase është të thjesht mënyra si jam mësuar, por mua më haje akoma më shumë. Por normalisht që nuk doja më shumë se ata, do ishte pak e çuditshme. Edhe duhet ta diçka pak më vonë në mënyrë që të jem e mbushur. Kam dhe një dhimbje koke, kam pyetur doktorin më përpare dhe më tha thjesht janë dhimbje, si më thas, në anglisht po më kujtohet, tension, jo tension kështu që të ngrihet, do më thënë, nuk e mbaj mend si më tha, por mund të vi nga pasoja që nuk pi mjaftueshëm ujë, ose nuk e di, sepse unë pi më shumë ujë se më përpara, po kam vënë re që kam disa dhimbje koke, gjë që nuk e kam patur më përpara dhe është pak random, të them të drejtën. Është pak e çuditshme sepse nuk ka asnjë gjë, domethënë në analizat që kam parë. Dhe është shumë palidhje, përsisht një herë në muaj më jep dhe më dhem kështu si presion këtu ose këtu. Nëse por nëse jeni mësuese dhe keni dhimbje koke, nuk durimi që ju keni i kanë kështu. Ose ikën. Ashtu ikën. Dhe unë nuk kam durim sot, mi po, qëfar do bëjmë ne tani? Zdo jetojmë jetën, se kemi dhimbje koke? Jo. Kështu që më falni për këtë video, që filloj si what I eat in a day, po do mbaroj si Gjinoja dhe shokët e ti. Kam dhe gjysëm ore. Kjo puna që bëj unë, shpesh më pëlqen, sepse kam një orar që të më dhënë më leverdis. Por nga njëra nuk më pëlqen sepse duhet të flas me shumë njerëz dhe duhet të jem energjike dhe është pak si aktrim. Do të thënë nëse un kam një ditë të keqe, mendërisht, jo se është ditë e keqe sot, por nëse nuk jam, do të thënë kam dhimbje koke, nuk mund ta shfaq këtë gjë sepse nëse un nuk jam energji, fëmia do ta ketë energjinë akoma më poshtë dhe duhet të jem. Nuk e di si t'ja shpjegoj sepse nuk e bëj dot tani, po kur un jam mësim jam një njerëz komplet tjetër, jam shumë, sidomos kur ve edhe maska, përdor shumë mimika, edhe kam idenë që nga njerë kjo më dhe jep dhimbje koke, sepse është aktrim, futem në një gjendje emocionale komplet të ndryshme. Oh,
Grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Every move was on the page, but I didn't like their way. Ullë qyqë që jam u qmëndë djali. Mja u këtheve njëzit byqen. Mja se turp, shikoni. Më është agresuar djali. Ka që ishte 2000 subscribers në YouTube. Dhe i ka i për detja në që. Do më lëshve hatë, lutem. O zotri. O zotri. Të lutem të bëj stretching. Ullë qyqë ja paske. Kur thot korçari ka rojitur. Mirë mëngjes, do thoni ju çfarë po bën moj vajz, po bëj stretching, sepse bëra vrap dhe vdiqa për erën e 15 këtë vit. Do thoni ç'është kjo stretching që po bën ti? E shpika vet, ndihet mirë në trupin tim, dihem, do me thënë, kjo pisa këtu e kam gjithmonë në tight, si ta shpegoj, të mpirë, dhe të bën shkencë me këto stretching. Në qovë se doni ju të bëni stretching, bëni si mua. E dini, qëfar është kë vëndi që duket shumë kotë kështu? Kë është vëndi, ku është kafeja ime. Maskën e shkret, që sot është edhe... Sot është edhe vendimi që nuk duhet në vënd me maskat brenda, por të gjithë po e mbajnë. Kështu që kotë që është vendimi, sepse vetë mund do të dilje si e çuditshme pa maskë. Kështu që gëzuar Kaliforni. Po ju tregoj se çfarë bleva. Për gjitha këto që do t'ju tregoj, pagova $24.68. Jo keq në fakt për kaq gjëra sa bleva. Gjëja e parë, akullore. Gjëja e dytë, këtë e blej gjithmonë siç ju e dini tashmë, është për sallata. Nëse doni ide, miksoni këto ingredientë të gjitha bashk në një vend që mund t'i miksoni në një juicer ose do një gjë që i bën kështu bzzz dhe mund t'ja bëni sallatës. Bleva këtë sepse sinqerisht më duket të humbje kohë të pres vegetables dhe i bleva kështu sepse edhe kur i pres unë nuk i pres dot kaq të vogla dhe filloj dhe qaj nga qepa, po sinqerisht edhe të dua unë nuk i pres dot kaq të vogla, nuk e di do durim, do teknik, plus unë kam shumë frikë që kur kam qenë e vogël të pres gjëra sepse kam patur frikë mos prisja dorën. Dhe do më përshkaj të pianos dhe bleva kështu sepse do të bëj sot dark dhe bëj chili. Bleva më shumë banane sepse i konsumon shumë shpesh. Bleva një kastravec, kjo kastravec quhet English cucumber sepse është i gjatë dhe nuk e di pse. Nesër mund të bëj një si lloj pice, por do ta bëj me pita bread. Në vend të picës do ke pita bread dhe do të vete këtë sipër. Nuk jam e sigurt në ta bëj, por mund ta bëj just in case. Një gjë amerikane që besoj ta keni provuar ndonjëherë është cornbread, ose mund ta keni provuar, nuk jam e sigurt. Të them të drejtën, nuk është fare e shëndetshme. Kote fundit po tregoj gjëra jo të shëndetshme. Por dua të tregoj se çdo gjë është balans, sepse kam qenë më shumë control freak dhe i jepja vetes, do të thon, mos e hak këtë, mos e hak këtë, edhe për mendimin tim nuk është problem, mjafton të hash me limit, do të thon, thjesht të pëlqej ajo që po ha dhe të hash mjaftueshëm, do të thon. Op. E shiko, kjo është një shenjë nga universi që unë nuk duhet të hak këtë. Dhe kjo gjëja nuk po jap tregoj ingredientet sepse turp. Por mora sepse ka qef Charlton dhe ta bëni vetë është më mirë, por normalisht ne nuk kemi kohë për tojmë dhe shumicën e rasteve kur e përpiqem ta bëj vetë, më del shumë keq. Gjëja e fundit për dark and sot është turkey breast ose gjoksi i kujt? Kush është turkey? Gjoksi i gjelit të detit, was sa i gjatë. Dhe unë gjithmonë përpiqem ta marr 99% lean, 1% fat. Do të thotë 99% lean është që është gjithë ajo proteina dhe 1% është yndyra. Dhe po ti krahasoni me beef, që unë nuk e di, mish i grira, diçka e tillë, ose po ta krahasoni me numra për shembull 93%, do ta vini re që kjo është ajo që ka më shumë protein
Dhe jo për kalorit, por më shumë e dua për proteinën. Dhe si që shihni këtu, kjo ka brenda 4 servings, dhe se cila serving ka 28 gram, kështu që po gja mirë. Momenti për të ngrënë drek, është shumë shpet, ora 11:20, por shumë herë mua më merë uria në këtë orë, pasi zgjohem shpesh, jo shpesh, normal që zgjohem shpesh, pasi zgjohem shpet, kështu që do të bëjmë një salatu. Po thuaj se gjithmonë, po thuaj se çdo ditë ha një salat. Nuk e ha të njëjtën salat, por ka disa ingredient që janë të ndryshëm. Për shembull, kajrave, ja u tregova në një haul më përpara, po ve butter lettuce dhe radicchio. Do të thënë butter lettuce me shit nuk e di, por do t'ja tregoj si duket. Duket kështu. Po dëgjoni dhe Ralphin në background, po ha dhe ai. Pastaj do të bëjmë një domate, normalisht. Ju kam vënë në një vend që mund të mos duket se çfarë po bëj, por koha sot është shumë pa diell. Domethënë ka vetëm re, dhe çfarë do llojje të bëj unë do të duket errësirë. Një mënyrë e mirë për të ngrënë të gjitha perimet në një vakt, domethënë atë daily intake të perimeve, është të hani një salatë, të vjen sa më shumë perime të mundshme, sidomos të pagatuara, por edhe të gatuara nuk është problem. Më kam mbetur pak edhe nga kjo gjoja lakër, ka lakër ngjyrë lela. Ju rekomandoj të hani, unë bëm sikur jam nutricioniste, po ju rekomandoj të hani sa më shumë ngjyra në ushqimet që ju hani, domethënë në vaktet që ju hani, sa më shumë grupe ushqimor, dhe sa më shumë ngjyra të ndryshme. Dhe prandaj unë nuk bëj challenge të ha me një ngjyrë ushqimi, sepse unë përpiqem të ha sa më shumë ngjyra, është e pamundur. Dhe ndjej veten shumë të shëndetshme kur ha në këtë lloj mënyre. Nuk është se të gjithë duhet tan kështu, por unë nuk e kam problem të ha sa më shumë zarzavate. Sinqerisht, nuk ka zarzavate që unë nuk ha përveç beets. Beets, repat e kuqe, dhe më dhenë i kam provuar shumë herë, i kam dhenë shanse, por jo, do të doja dhe një avokado, por si gjithmonë këto avokadot mund të vrasësh dikë, për shumë ta hedhe shumë vdes tjetëri. Nuk e di si ikën koha ka shpet, gjithë ditën, mirë zhubra vrapin, po gjërat të tjera produktive s'kam bërë, vetëm dush, dushin dhe u vesha, kaq, edhe shkova edhe në dyqan, kaq kam bërë. Kështu me thëmë kjo ora 11, unë s'kam bërë asgjë. Duhet të shpegoj që në orën 3, unë filloj punën tamam, punën që marr lek, dhe e kam sot 3 deri në 7, po, 3 deri në 7, që është me fëmijë, të më thënë japë mësim. E si që thash, erdi ajo familja japoneze, dhe shikoni sa cute e ka bërë dhe me stickers këtë gjën, dhe më la edhe disa zarzavate që kishte bërë gati, dhe janë të gjitha zarzavate, ka dhe pak pull, dhe zarzavatet janë karot, lotus flower, bamboo shoots, nuk e di si t'ja u them, o sot nuk po flas mirë hiç, është gjë me bambu, është dhe lotus. Lotus është si një lule dhe janë shumë të mira, janë të zjera, nuk e di çfarë tjetër ka brenda, por janë fantastike. Do t'ja hedh edhe këto sallatës. Sot jam veshur me fund, por nuk duket. Okej, është pjesa ime preferuar. Tunde moj tunde. Kësaj radhe nuk i hodha sallatës protein, përveç se shumë pak tek ajo pula që është këtu, sepse për darkë do të ha shumë protein. Dhe mund të bëni salatën si të doni ju, mjafton të keni zarzavate, mund të vini dhe fruta salatës, për shembull farat ndryshme, shumë pak djath, dhe këtë në fakt, nga që nuk ka shumë karbohidrate këtu, do të ha me këtë gjën që do t'ja tregoj tani. Do të ha me këtë, sepse kanë mbetur shumë pak, të shohim se nga njerë Charlton i ha dhe i ve brënda. Ka shumë pak, nuk e di në duket. Do t'ja e super. Unë e kam synim një jetën time që ju të hani një salat. Hani një salat të pak të ndisa e një javë. Bëjni tani, në qofë se e bëni më dërgoni foto.
pas ëngra dark dhe ndonjë në TikTok janë një orë. Kot. Jam shumë e lodhur në fakt pas dhënies së mësimit, kështu që do të heqim pa pastërtinë e ditës, ose edhe këtë pak make-upin e lehtë që kam, kam shumë të lehtë. Gjëja e parë që do të përdor është ky produkt i Pharmacy. Dhe është një make-up cleansing balm. Dhe merrni shumë pak ose sa të doni ju. Dhe thjesht përhapeni në fytyrë. Dhe është goxha vajor, po nuk është problem edhe po ta keni fytyrën vajore, të paktën për mua. Unë mora një sample size sepse nuk e dija në do të më pëlqente apo jo. Arsyeja që e mora këtë në fakt është më shumë për të hequr rimelin, sepse mua rimeli asnjëherë nuk më iqeshe dhe gjithmonë më diqnin sytë, dhe me këtë nuk të djegin sytë dhe do të trembeni për 2 sekonda. Ndërkohë që po bëj këtë gjë unë, mos më shikoni, lutem, s'dua të trembeni, por dua t'ju shpegoj se jam e fiksuar me një show në Netflix që s'po më kujtohet e emri. Dhe është me një aktore, është meksikan dhe është me, si thriller. Dhe është edhe me një aktore, më falni nuk jap dot syt që t'ju shikoj. Dhe është me të njëjtën aktore që ka qenë në Rebelde. Dhe do t'a shikoni patjetër, është Dark Desire është në anglisht, por në spanjisht nuk po më kujtohet. Oscuro, Deseo Oscuro. Po. Po është shumë interesant, nuk e di kush nga ju e ka parë. Ua, shiko si Mauqi. Mos u tremni, ju lutem mos më bëni unsubscribe kur të më shikoni kështu. Por kjo tregon që funksionon. Nuk e di do ta editoj apo jo këtë gjë sepse turp të dal kështu në internet. Gjëja tjetër që do të përdor është kjo e Youth to the People. Më pëlqen shumë aroma dhe ndjesia. Duhet ta bëni kështu, duhet i lakni duart. Dhe ja ngjeshni fytyrës. Çfarë muzike ndiqni ju njerëz? Unë muzikë shqiptare nuk dëgjoj. Mos e merrni personale, por unë nuk mundem të dëgjoj dot muzikë shqiptare sepse të gjitha kanë të njëjtën beat. Po flas si një muzikante. Edhe kur janë shumë kështu balada, prap nuk para. Do të thënë tekstet nga një janë të lezetshme, por s'para dëgjoj. Nuk e di pse, nuk më ngjitin, nuk më pëlqejnë. Mos më ra bateria. Njerëz më vjen shumë keq, por duhet të tyle. Do filloj një vlog tjetër nesër, sepse bateria po më bie. Dhe unë do vazhdoj të laj fytyrën. Shumë faleminderit që ndoqët vlogun. Ishte një vlog e një jave normale dhe kjo është, domethënë, një gjë komplet normale si jetat e tjerëve, unë nuk është se bëndo një gjë wow. Por shpresoj që të ketë pëlqyer dhe bashkë ne do të shihemi në vlogun e radhës. Miropafshim.